Pra po ta shifje jo vetëm deklaratën, po gjithë intervistën e Zotit Meta që thoshte do i pritet dora ati që vjedh votën e tjerë, është një shqetësim mobilizus për mos lënë Edi Ramën dhe bandat e ti të vjedhi zgjedhjet ashtu si që kanë projektuar. Dhe ky është interpretim im i mesazhit që donte të jepte Meta. Po të duhet të japim dhe një tjetër, pra ta marim literalisht, ashtu si që ka thënë Meta, më duket një deklarat normale, po unë që nuk e shof Metën si një politika normal, sepse deklarata normale do ishte një prezidenti që ka 4 vjetë që në thotë, që ne jemi përbalë një regjimi, që ka thirur mitingjen shesh, që ka thënë reforma ndrejtësi po vidhet, me koncesionet po vidhet, dhe në qovë se Edi Rama fiton 71 mandate në mënyrë të ndershme, thot ai, atëherë optika që unë i kam serviru shqiptarve, është optike e gabuar. Shqiptarët nuk e kanë pranuar vizionin tim për shoqërinë dhe unë duhet largohem. Meta kërston Metën, e bën për një arsye, se fjalia tjetër është po ashtu fjali që nuk i takon një njeriu, i cili ka një qëndrim. Pra syse, me njëherë pasaj, unë do japë dërheqje nëse Edi Rama i mban i me 71 vota, por e lën interpretimin se mas datën 26, të thot se ky njeri i ka vjedh votat, pra syse, me njëherë thot, a din qka, unë po u preg vota i heqet dora, dhe nëse preket vota, atëherë ka të bëj me mua, ose me shtetë.